Ndërsa më shumë rregullat e vaksinimit të detyruar po futen në efekt, numri rasteve të infektimeve në shkallë kombëtare vazhdon të ulet, por kundërshtimi ndaj vaksinimit vazhdon të jetë problem. Në Chicago po shpërsohet betejë gjyqësore mes organeve drejtuese të qytetit dhe sindikatës së policisë midis gjysmën e këtyre të fundit të pavaksinuar. Kemi vënë shumë dezinformata me sindikatën e policisë dhe kryesisht mëdhëqin e saj. Gjysmë të vërteta dhe sinqerisht gënjeshtra të pastra për të nxitur kundërshtime. Qyteti ka njoftuar se atyre që nuk vaksinohen do të ndërpritet rroga. Sindikata e policisë ka ngritur padi për të hedhur poshtë urdhrin e kryebashkiakës. Në qytetin Seattle, departamenti i policisë po bën përgatitje para afatit të vaksinimit të detyruar të hënën, ku të gjithë policët e vaksinuar duhet të provohen si janë të imunizuar. Pasi ka shqetësime se departamenti do të humbas qindra policë që nuk duan të vaksinohen. Në Everett të shtetit Washington, rreth 200 punonjës të kompanisë Boeing protestuan kundër urdhrit për vaksinim të detyruar, i cili hyn në fuqi me 8 dhjetor. Ndërkohë në San Francisco janë zbutur rregullat për mbajtjen e maskës. Në disa mjedise nuk kërkohet mbajtja atyre nëse të gjithë janë të vaksinuar plotësisht dhe nuk ka më shumë se 100 njerëz. Është ndjesi e mirë që qyteti mori këtë vendim që ne të heqim maska dhe të komunikojmë me kolegët tanë si më parë. Ndërkohë një panel i qendrave për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve do të shqyrtojë rekomandimet për doza përforcuese të vaksinave Moderna dhe Johnson & Johnson.